Veç këtij grupi, Betimi për Drejtësi ka kontaktuar edhe me krijuesit e grupeve 02-shat dhe Trimqe. Krijuesi i grupit 02-shat ka thënë se çdo kush që poston armë fshihet nga grupi, por e vërteta ishte ndryshe, pasi në këtë grup fëmijët vazhdonin të postonin armë në këtë grup. Ai thot se nuk ka lajmëruar ndonjëherë policinë apo njoftuar dikë kur janë postuar armë, por që grupin do ta mbyll. Grupin do ta mbylli tani. Edhe ai kur pyetet për moshën, thot se ka 23 vjet, por ekipi mëson që edhe ai është i mitur. Në këtë grup, ekipi nuk ka pasur mëqasje, nëse është fshirë me të vërtet apo është transformuar me një emër tjetër. Kjo mbetet të trajtohet nga organet e sigurisë dhe drejtësisë. Në anën tjetër, krijuesi i grupit Trimqe ka thënë se nuk e ka më këtë grup dhe se sipas tij e ka bllokuar për shkak të problemeve që mund t'i lindnin. Jo se në kom pas tori, por e pata mshel se shumë probleme, s'kum dosh mi nxjerr vetës problem. Mu am keni pa ndonjëherë me armë apo se? Pse nuk kontaktoni me persona që qesin sene të ndryshme? Ai nuk tregon as për moshën dhe shkollën në të cilën ai vijon, por Betimi për Drejtësi kupton se edhe ai është në moshë të mitur. Por s'muj të regoj se jam pa faj në këto pyetje. Falë për shqetësim, por nuk kam ndonjë faj, nuk kam ndonjë kontakt me ju ndihmu. Ky grup ka funksionuar me javë të tjera ku janë postuar për mbajtje me armë, por pas një kohe është fshirë. Por pothuajse të gjithë anëtarët e këtij grupi kanë qenë në grupin e quajtur Albushe. Të infiltruar në këtë grup, Betimi për Drejtësi ka biseduar me krijuesin e grupit. Ajo refuzon të ndajë informata duke pyetur se kush jemi, por thot se është në klasë të 11 dhe grupin e ka që shumë kohë. Teknik marr. Kur u qelë që ky grup bre, se mu tash më kanë shtin grup. Mati e kam. Pas kësaj bisede të shkurtër, ka fshirë ekipin e Betimit për Drejtësi. Administratori i këtij grupi është provuar të kontaktohet edhe në platforma tjera sociale, por nuk ka qenë e qasshme. Në këtë grup, administrator ka qenë edhe krijuesi i grupit paraprak, Trimqe, dhe një administratore tjetër, kjo e fundit nuk është përgjigjur, ndërsa Trimqe nuk pranon të ketë qenë administrator në këtë grup. Pas kontaktimit nga Betimi për Drejtësi, ky grup me këtë emër më nuk ekziston, por tashmë është një grup i ri me anëtar të njëjtë me emrin 02, ndërsa krijuesi është një profil i rem.